E tha dhe tani pak më parë. Ne, zotrin për katës që ka kandiduar, nuk e kemi sot të dalë në skenë. E kemi prej një kohët gjatë. Unë mund t'ju them sot që, dhe kam informacion sakt, dokumentat për zotrin kanë qenë në tryezën e të gjitha qeverive, të paktën sa kam dini unë prej 15 vjetësh. Nga më të ndryshmet, nga të çdo lloj. Pra ne problemin e kemi tek tanët, që nuk duan të ndryhyn. Dhe këtu pastaj dalim tek raporti që ne ruajmë me shtetin grek. Një lloj raporti që është shumë i frustruar, shumë i përulur. Ajo që mua realisht më tensionon në këtë situatë, është që nëse ndodh kjo që ndodhi, pra arrestohet dikush, shteti grek ngrihet i tërin këmbë dhe thotë, ju nuk do të shkoni në BE, do t'ju pengojmë ne. Nëse ne dalim dhe flasim për çështjen Çame, ne nuk do shkojmë prapë në BE. Nëse ne dalim dhe flasim për Arvanitasit, prapë na nxjerrët kartoni, ju nuk do shkoni në BE. Nëse ne flasim për Varrezat, nëse ne flasim për Detin, ne nuk do shkojmë këtë BE. Tani, a ka një shtet, a ka burra shtetës ky vend që dalin dhe thonë, BE-ja nuk është e jotja personale. BE-ja është një... Dhe parimi reciprocitetit... është një grup vendesh që janë të ngritura të paktën në bazë mbi demokracin, mbi paritetin, mbi të lirinë e drejtat e njeriut, dhe nuk mund të më imponosh dhe të më tundësh gjatë gjithë kohës, sikur unë jam njeri për ullur, një sklav i yti, që ti do më bash pas derës për BE-n. A ka një burra shtetas që dalin dhe thotë këtë? Ka që thjesht është, ose pastaj të dalin dhe të thonë që BE-ja është personale e vetëm një vendi dhe nuk bëjë shtë dofë. Ne vazhdojmë të themi është Fajun, një gjithë tjetër nga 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 tjetër